Hajde bre, që se veç i kja sëpëm, kam e patent. Ja, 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 Qile derën, qile derën, hej! Ua be se hire kam ju ngri, a më rëda? Vesit ka dhe që kera mazan, qile derën! Tentenet në katun tondin atje, jo këtu. Moje, moje. Ku e kam e ta shky? I ka nej! Moje fort, moje. Zoti Kabull, Zoti Kabull, Haxhi Baba. Ligji nuk falesh, po në Ramazanin nuk jetu e mbajt. Që kjo është për më të më hallakat ka krejë mu kejt. Katastrofë. Katastrofë. Si ka mund se e be djali jem, ku ke ka ba? Unë kum gaba në temel, Haxhi Baba. Në temel ke ka ba, a? Po. A ka mund se e të më kallxush si del njeri pi namazit? Po, kur kum naj unë se këtë feja, thamë për fejën tjetër se besimtarët e fejës tjetër shkujnë në xhenem, që ataj pak ma dallashajt. Të dallashajt, ja? Po feja jonë nuk e thot ashtu. O, Lukat! Halisa, që se kum ditë? Hej, djali i babës t'Haxhis. Djali i babës t'Haxhis, dhëndri i Nasir ibn Bebën Degën Begën në kadan demek une. Hej, mos me marrë do të me të ardhë. E pajt, a? E pajta, e pajta, e pasna paj. Ku pahiri, pasha të po. A prishet a, baba i Haxhis? Po si nuk preshet, po si a preshet? Ku po pasha zotin pahiri, se që unë s'di kush, ku ma landor, ti ma landor. Ku baba i Haxhis? Po, unë nuk thash bre paj, nuk thash paj. Pra pajtë. A një gjë, merë një copë buk, merën pak mishin e bone tamam, rëhatoa punë. Po jo me Ramazan, o baba i Haxhis, unë e pahiri e pajta. Pa Ramazani, më nuk batë Ramazani është ove. Ramazani. Ese hombre! Atan, e vendosa! Arkitektur. Oh, urime të vide! Urime temi, urime. Como se dias, Suarez? Buenos dias. Si thua, Suarez? Shumë bukur, vetëm për para, sukses, inshallah për para ecën. Simpatia me parje kon të dije. Po lopa e madhe kishe kanë oj të vide. Anta që e tjetë fakultet se s'po di ka me shku. Që të A u ratove? Ma se prisha. A ko pak buk me? Rëthet, Ramazan është. Shumë. Oh my God! Qka janë moj këto sene? Po e din moj që 25 vjet na jena ik prej këtyne. Këto farë, as emni s'po di qysh e kanë. Tent, po të di thutë që kjo urin se. Tentene, estro, tentene, i këm haru vetë. E mësëm ka të zëti mu shka bëj së banesa jem. Po s'të qia biqit të. Anite, tentene. Po nuk janë enë moj tevi, nuk janë enë, kërka me jetë nuk janë. O, nuk u ka nena, peshe, e nuk ka enë edhe më dopi burit, pa që. Pash zotin. O, zot i madh. Që? Mashallah, mashallah, Liza, ka zonë ta përmende zotin, o zot, çfarë ditë e mbarë, zot. Tentene e kimi plot. Unë zotin e kom përmend gjithë baba Haxhi, po kush i ka qi qëto? Kush po ta merr menja, o jetim? Ditën e mirë, ditën e mirë. Ditën e majrë. Ditën e mirë. Ti të këto trija tash qështu në qëtë ditën e mirë, shkojnë e blejnë edhe helmin e mive e ta qesin në supë. Po kanë me mytë e tjetë. Pasha që ta sabi që i ke po tetës. 2006 nuk ka ka shu gjapni me helmin ma të fuqishëm. Gjapni ka cëf që ko ki tetën. Rast për studim është. Ta hagojnë ti, ta hagojnë. E, merr malin, më fol mu shtajnë, ta hagojnë, ta hagojnë. Ne, mos e merr malin shtajnë. Hajde, jes hunxhu. E, baba i Haxhis, ta hong të gojën të vidja. Ja. Tentene, tentene dreqit. Kjo psajko more, kjo duhet me çu, nuk e din çka duhet me çu, nuk e di ku duhet me mshel këtë gru dikun. A di çka? Na duhet me pru një, një kuzhinë në dhomë, edhe një banjo me pru brenda. Kështu që mos me pas mo kontakt me ata një hiq. Shumë ide e mirë, qashtu kena me ja bo? Kushton kuzhina i mam? Po le të kushtojnë moj shpirti i mamit, sa do le të kushtojnë, ja bojmë diqysh e rregullojmë. Po ja bojmë, ja bojmë. A dhe dreqi se veç i kja sëpëm ka met pa tentene. Ja, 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 po Qile derën, qile derën, hej! Ua me se hire kam ju ngri, a më rëdhe? Vesit ka dhe që kjera mazan, qile derën! Tentenet në katun tondin atje, jo këtu. Moje, moje. Ku e kam ata shky? Ika nej! Moje fort, moje. Bashkë. Zoti Kabul, Zoti Kabul, Haxhi Baba. Ligji nuk falesh, po në Ramazanin nuk jetu e mbajt. Që kjo është për më këtu me hallakat ka krejë mu kejt. Katastrofë. Katastrofë. Si ka mund se e be djali jem, ku ke gabau? Unë kum gabau në temel, Haxhi Baba. Në temel ke gabau, a? Po. A ka mund se e të më kallxush si del njeri pi, pi namazit? Po, kur, kur kum naj unë se këtë feja, thamë për fejën tjetër se besimtarët e fejës tjetër shkujnë në xhenem, që ataj pak ma dallashajt. Të dallashajt, ja? Po feja jonë nuk e thot ashtu. O, Lukat! Halisa, që se kum ditë? Hej, djali i babës të Haxhis. Djali i babës të Haxhis. Dhëndri i Nasir ibn Bebën Degën Vegën në kadan dhe me une. Hej, mos me, mos me marrë do të me të ardhë. E pajt, a? E pajta, e pajta, e, pa, e pasna paj. Ku, ku pahiri, pasha të po. A prishet a, baba Jaxhis? Po si nuk preshet, me si a preshet? Ku, ku po pasha zotin pahiri, se që unë s'di kush, ku ma lanë dorë, ti ma lanë dorë. Ku, baba Jaxhis? Po, unë nuk thash bre paj, nuk thash paj. Pra pajt. A një gjë, merre një copë bukë, merren pak mishin e bone, bone tamam, rahatoa punë. Po jam me Ramazan, o baba Jaxhis, unë e pahiri e pajta. Pa Ramazani, më nuk bat Ramazani ashtu be. Ramazani. Sempre! Atan, e vendosa! Arkitektur. Oh, urime të vide! Urime temi, urime. Come se dia, Suarez? Buenos dias. Si thua, Suarez? Shumë bukur, vetëm përpara, sukses, inshallah përpara ecën. Simpatia me parje kon të dije. Po lopa e madhe kishe kanë oj të vide. Anta që që e tjetë fakultet se s'po di ka me shku. Që tetës. A u ratove? Ma se prisha. A ko pak bukë me? Rëtet, Ramazan është. Qo.